Shumë. Na i prisëm edhe shoqnisë musafirt, i thrasëm darkë, ose në drekë, ose një çaj, ose i qesëm dikun në qytet për me pi. Te jo, vallaj, po të regoj jena largu, nuk i la largimin që e bon familja, po te çiftet për shembull, nashta, unë e marrë gjithë në praktike dhe në teori këto. Vllau nashta më don, po thmija edhe gruja vllat nuk më dojnë. Aja fakt është. Po? Nuk don, kur t'i vinë familja tine, është e kundërta. Ajo është asi, po unë gjithë nuk e këqyri ato, se unë që thëmë ka here, bona si gjerman, ku shkoj ha vetë qesën, dhe diku letën tem, nuk e pres pi dikujna. Baba e nana më ka shku, kur të më shkon baba e nana, tjerët jem pak ma ndrysh, jam si musafir, se shumica gjithkun e mund pakicën. E kjo të na mërgimtarët është ndryshe. Unë për veti kur të më vjen një musafir, bashkë dje fola me një qikën e migjës, ka qenë Çekoslovaki, tha ti ma bën pritjen, po shoqja jote ma pritjen ma të mirë ma ka bë. Tha se di ti djalë të migjës më ki. Po aja s'm ka kurgjë, këto dallimi është. Unë për veti me shoqen kur bisedoj, i them, si mi prit tut, unë ku mi t'i prit edhe ma shumë ma mirë. Kjo do të me pasë, e gjithë e kam një kulturë prej prindë dhe babës, prit të njëre me qakije. Kena mundësit i presëm. Po atje e kum pa pak interesi muna me thonë 100%, nështë s'ka interes ma shumë, edhe me të folë, se natën dëgjon, ditën nuk të sheh. Këta gjithmonë e përdori. E pash tash edhe ditën nuk të sheshin njerëz, kur ja thësha në sy, po ti më peq se kur ish me tjetër në person, apo kupton ulën dikon. Thësha pse s'po fol, po ka dallime për që ata. Ju përshëndes që s'kini pyetje. Jo, e kam një pyetje. A ka pas një periudhë, të paktën nuk po di që sa kohë ti je në Gjermani që jeton, po megjithatë a ka pas një periudhë që të kanë prit mirë në Kosovë? Sa u kom baba e nona, drejt me thonë, ka qenë mirë, kur të tjetër kush jo. Po ta thëm me përgjegjësi. Nanës kur që arraj pëstër me ma ka rue, për shembull kur e ka prej një asi, e ka rue mishin, bën vakia 8 muaj e ka rue. Se nona e baba ka vlerë të fëmija. Mani me këto. Dikush që unë për vete, respekt që i kum pas, respekt që asi edhe kanë fort gjithmonë mirë për ta, kur si kina shumë musafir pa kur tojnë të na me pritje, me zemër, jo veç hajtë t'ja qes. Po sa edhe me thirë dikush nuk t'jap qere, një çaj ose një ujë me ta lyp, nuk ta qere. Ka ndiku shumë, shumë kjo.